Ky emision mbështetet nga Për ata që pëlqejnë sportet malore dhe aventurat, sot do t'ju prezantojmë një motor të ri që mund të përdoret lehtësisht në terrene të vështira, në vjesht e dimër. Kjo është modeli C-Force 850 EPS, një model krejtësisht i ri dhe i përditësuar me një motor të ri fantastik nga CFMoto, që ekskluzivisht njihet si një prej markave më të forta për ATV. Por sot është i sigurt ky mjet motorik? Motori është optimizuar për gorat në të gjitha vendet duke ofruar sasin ideale të fuqisë së përdorshme. Nisja elektrike e bën dezën e motorit aq të lehtë sa shtypja në butoni. Pavarësisht sa teknik është terreni, vozitja e tij ka një besim të plotë. Duke e marrë parasysh në vendin tonë që dëshira për ATV gjithnjë më shumë po porhapet, ne Selmoto ofrojmë këtë model për t'i përmbushur kërkesat e klientëve tonë. Një ATV si ky me një qëndrueshmëri të lartë dhe i projektuar me qëllimet për të përballuar kushte të vështira jashtë rrugës, ka një komoditet të lartë për udhëtime të gjata, lehtësia e përdorimit, performanca dhe besueshmëria e kanë bërë një ATV të shkëlqyer. Vlerat thelbësore të CFMoto-s janë cilësia e vazhdueshme dhe kjo e bën të krijojë një reputacion të fortë globalisht për prodhim cilësor. Çmimet dallojnë varësisht nga modeli dhe çfarë ofrohet në garancion. Çmimi i këtij modeli C-Force 850 EPS është 12.799 euro. Ofrojmë mundësinë e blerjes përmes bankës me koste. Brendin CFMoto që ne e përfasojmë kanë garancion 3 vjeçar, servisim të rregullt dhe pas kilometrave të kaluara që ofron garancioni. Ne Selmoto gjithmonë do jemi afër me klientën tonë që na vizitojnë në showroom-in tonë në magistralin Prishtinë-Fush-Kosovë, pse jo edhe test provë.